pa diskutim dhe një nga arsyet sepse Kujezdinë do të japin maksimumin sot është edhe që stadiumi do të jetë i tem mbushur, pritet të gumëzhi nga tifozët. Nuk e di a kemi shifra, nuk dihen, mendoj që t'jen rreth 15.000 tifoz Kujezdi që do t'jen pranishëm sot në stadiumin Ennio Tardini të Parmës, me që të premtojnë spektakl gjithmonë atmosferë elektrizuese, si që vetëm ata din. Besoj që do t'jet i mbushur me kapacitet të plot stadiumi në Parma, sepse Shqipëria vetëm dy herë ka luajtur në historinë e saj në territorin italian, një herë në Genoa, dhe njëherë në Palermo, në të dy rastet kishte luajtur kundër përfaqësueses italiane dhe tifozët shqiptar dominonin në tribuna, zëri i tyre ndihej kur këndoi himni shqiptar, por gjithashtu edhe himni italian, brohoritjet e tyre ishin gjithmonë superiore kash i brohoritjeve të italianëve që ishin vendas. Në këtë rast që nuk kanë si rival italianët, pritet që të jenë vetëm shqiptar sepse dyshoj që mund të ketë shumë tifoz nga Kili që do ta ndjekin përfaqësuesen e tyre deri në Europë dhe përflitej se 15.000 bileta ishin shitur rreth 24 apo 28 orë më përpara, shitja e biletave ka vazhduar edhe në këtë orë përpara ndeshjeve, madje janë hapur pika fizike në afërsitë të stadiumit, tifozët kanë nisur të organizohen dhe është një fakt dhe kur Shqipëria luan në për këto vende të mëdha europiane ku ka edhe shumë emigrant, Itali, Gjermani apo edhe Zvicër, gjithmonë kombëtarja ka mbushur stadiumin me ngjyrat kuqezi me këta tifoz që nuk e kanë braktisur kur, besoj që do të ndodhi edhe kjo sot, atmosfera do të jetë elektrizuese edhe në këtë rast. Dhe ka dhuruar për më tepër një super ndeshje. Megjithatë, ne do të shkojmë vetëm pas pak tek atmosfera që është krijuar tashmë në Parma. Unë falenderoj shumë që ishe pjesë e A2 Sportit sot para kamerave.